Kolegji Universitar Wisdom në Shqipëri do të mbyllet, kështu lajmëron Ministria e Arsimit dhe Sportit. Ky njoftim u dha pas publikimit të skandalit të shitjes së diplomave dhe kualifikimeve false nga ky institucion, pronari të cilit është arrestuar në Itali për mashtrim, falsifikim e korrupsion. Bazuar në rekomandimet e grupit të kontrollit, po ndiqet procedura ligjore në lidhje me mbylljen e veprimtarisë akademike të institucionit jo publik të arsimit të lartë, Kolegji Universitar Wisdom. Ministria e Arsimit dhe Sportit për vitin e ri akademik 2024-2025 nuk ka certifikuar kuota pranimi për Kolegjin Universitar Wisdom. Ministria e Arsimit dhe Sportit ka ndjekur jo vetëm me vëmendje, por edhe me masa ligjore anomalitë nxjerra nga inspektimet, duke siguruar mbrojtjen e studentëve bazuar në dispozitat ligjore në fuqi. Sipas Ministrisë së Arsimit, për vitin 2022 ka nisur kontrollet në këtë kolegj universitar dhe ka rezultuar se ka pasur shkelje e parregullsi. Në përfundim të punës, grupi i kontrollit në korrik të këtij viti ka përfunduar raportin final duke konstatuar shkelje ligjore gjatë ushtrimit të veprimtarisë akademike, administrative dhe financiare të Kolegjit Universitar Wisdom. Për periudhën e ushtrimit të kontrollit, referuar dispozitave të ligjit për arsimin e lartë dhe kërkimin shkencor në institucionet e arsimit të lartë në Republikën e Shqipërisë dhe akteve nënligjore në zbatim të tij.